Bëhu polic, bëhu human, krijo rend, mbroj qytetarët. Ke guxim, solidaritet dhe ndershmëri, moral të lartë, integritet dhe disiplinë. Nëse këto janë cilësitë tuaja njerëzore, atëherë policia është zgjedhja e duhur për ty. Roli i policisë është vendimtar në një shoqëri, sepse ajo është garantuese e sigurisë, mbrojtjes dhe shtetit ligjor, të cilat janë bazë për përparimin dhe prosperitetin ekonomik të shtetit dhe të gjithë qytetarëve të tij. Policia punon në parandalimin, zbulimin dhe ndëshkimin e të gjitha llojeve të krimeve. Pra, bëhu ndër më të mirët, bëhu gjithmonë i pari, bëhu polic. Ministria e Punëve të Brendshme shpall konkurs për pranimin e nëpunësve të uniformuar dhe të Policisë Rrugore, Policisë Kufitare dhe njësive speciale të policisë. Të jesh nëpunës policor është prirje dhe jo vetëm një profesion i thjeshtë. Pra, na u bashkangjit, prano prirjen tënde, bëhu polic. Nëse vendos të ndjekësh prirjen tënde, të pranosh sfidën, të pret një proces intensiv njëvjeçar edukimi, trajnimi dhe ushtrimi. Trajnerët dhe mentorët, të cilët janë ekspertë të kualifikuar në fushën e tyre, do të jenë çdo ditë me ty derisa merr njohuri ligjore dhe njohuri të tjera teorike, veprimet dhe taktikat e policisë dhe të gjitha praktikat e tjera që janë të shumta në trajnimin policor. Trajnimi zhvillohet në Qendrën për Trajnim të Ministrisë së Punëve të Brendshme, e cila synon të jetë një nga qendrat më të mira dhe më elitare të trajnimit në Evropë. Qendra, e cila ka marrë akreditime ndërkombëtare, do të përgatitë në mënyrë sa më profesionale për të kryer profesionin policor. Duke ndjekur trendet moderne, qendra vazhdimisht po përmirësohet për edukimin dhe specializimin e lartë profesional e të punësuarve në strukturat e sigurisë, me zbatimin e praktikave më të mira dhe përvojave ndërkombëtare të standardeve më të larta evropiane dhe botërore të sigurisë policore. Këtu është vendi i duhur për të gjithë të rinjtë dhe njerëz ambicioz me dëshirë për zhvillim dhe progres personal profesional. Andaj, apliko në shpalljen për nëpunës të rinj policor. Bëhu polic. Suksesi gjithmonë varet vetëm nga ty. Realizo ëndrrën tënde. Bëhu mbrojtës i familjes, qytetarëve dhe atdheut. Bëhu luftëtar kundër krimit dhe mbrojtjes të rendit. Bëhu pjesë e policisë së Maqedonisë. Bëhu polic.